Një peshkaqeni lloj tigër me gjatësi 5 metra është kapur në ujërat e Adriatikut nga anija peshkatore Meduza. Me pesh rreth 500 kg, ai ka rënë në rrjetet e peshkatarëve së bashku me 15 klysh. Petrit Trogea, kapiteni anijes Meduza, thotë se peshku konsiderohet i rrezikshëm për ujërat e Adriatikut dhe të Mesdheut. Megjithëse ka 50 vjet në det, kapja një peshku të rrallë mbetet një sfidë e hapur. Ne sa njohim ne, kjo është një peshkaqen tipi tigër. Është nga kategoria e peshkaqeve shumë të rrezikshëm. Kjo është zonë në thëcim rreth 134 metra në afër qytetit që i themi neve djetër. Kjo është era e dytë që anija Meduza zë një peshkaqen të kësaj masie gjatë gjuetis në det, që u kam në 134 metra thellësi.